Selmani gjithë një, quan drejt portës dhe shiruar për 4-1. 3-2 avanson, pas 41 minutave lojve ka shënuar Kastriot Selmani. Mundësia po 2-0, Kastriot Selmani nuk lojnë. Sa shpejt vjen Kastriot Selmani, 10 minuta para punë në kohë të rejusit. Rosmir Selmani nga Gripshi. Interesant i ti dhe shini gabimin tjetër të portierit, mundësia për 2-0, Kastriot Selmani nuk val, drita, fiton 3 pikë të ardhën. Të pasoj për Tahiri, mirë për Namani, e gjem për mrekulli Selmani, mundësia për një gol të dytë, Kastriot Selmani, goditja ti! Përmeri i 4 për vendasit. Selmani, topi në zonë, Marko Simonovski shënon, 2-1 drita. Bravo Oruç, udar i celu. Në këtërsojnë drita. Ka në gatë mirë hukën aty, ka të Selmani, i vetmuar për golin e 4. Selmani gjithë një, gjuan drejt portës dhe shiruar për 4-1. Alviraj Zeraj, o ditja të një vëllja Bazaro! Gjendi baftiu. Para pasimi ti rëzikshëm tani qojmë Kastriot Selmani, mundësia për të dhe drita që lën gol, një gabim në mbrojtjen e Ferizajt. Çelin. Çel për Ahmetin. Selmani ka lënë kuçin më mirë, dy lojtarë të dritës hapen, Ardit Tahiri gjuan ulët për jashtë portës. Selmani, Selmani, çfarë goditje e bukur e ti. Selmani e gjuan! Tës në kërkim të e përsis, goditja Selmanit në qendër e ka pritur Altik Maxhiri. Kasi më i mirë në pjesën e dytë ishte për dritën kë. Djetë aty për të zëvencuar Veliqin, Selmani e ka mundësim, Kastriot Selmani, vjen goditja aty në vendësh, Altin Gjokaj! Pëqatë në zonë, Selmani edhe njerë në mundësi për shënim, bafti u gjua në nëllet me mjaftë më të pretë për tjeri, për topin dalim në rjetë me gjatë. Baftio gjua me kokë, pret portieri! Kastriot Selmani,
Shikon bashkëtorët e tij, gjen mjaft mirë në krahun tjetër goditja, gol që bën mrekullin. Fjallja pasiv shumë i mirë atje për Kastriot Selmani. Pozicioni është i rregull. Selmani afrohet Krasniqi, Besni Krasniqi dhe... Selmani, mjaft mirë goditje, Simonovski dhe... Kastriot Selmani, shumë lojtar para Selmani, vendos vetë të goda, shfar goditje, por edhe më e bukur pritja. Një goditje drejt në port nga Selmani e që lëj shtyllën. Selmani në pozicion mirë për të realizuar goditja e tij në dorë. Edhe një herë kthehet trupi i Selmanit.